Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se erdhët në hapësirën aktualitet. Sot kemi të ftuar profesore Ermelinda Meksi, njerëzi edhe antare e bordit mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë, një profesoresh në fakt me një eksperiencë të gjatë në politikë bërjen e politikave ekonomike të vendit. Zonja Meksi, faleminderit që pranuat ftesën për të qenë pjesë e aktualitet. Faleminderit ju për ftesën. Zonja Meksi, në një kohë kur eurozona po shfaq probleme të mëdha, njerëzi edhe rajoni, kryeministri shqiptar në fakt ka shprehur një qendrim pozitiv, duke thënë se jemi të prekur nga kriza nga njëra anë, por nga ana tjetër, le themi ka një rritje ekonomike pra në Shqipëri. Në gjykimin tuaj, së pari a ndani ju të njëjtin qendrim pozitiv me kryeministrin Berisha dhe së dyti referuar dhe zhvillimeve globale, por edhe të dhënave të fundit të katërmujorit të parë të vitit 2012 në Shqipëri. Çfarë mund na thoni në lidhje me këtë panoramë? Dëshiroj një herë në radhë parë të jap një panoramë mbi zhvillimet në përgjithësi, zhvillimet globale, ku vire të re në tremujorin e partë të këtë viti që ka një dalje optimiste nga situata e rënjes ekonomike në mënyrë të veçantë në Japoni, ku rritja është rreth 4%, në Shtetet Bashkuara të Amerikës me një rritje rreth 2%, ndërsa eurozona ndjen më shumë problematikën e krizës, ku vendi vetëm që shfaq rritje është Gjermania me 1.2%, Franca me 0.3% dhe pjesa tjetër ka një rritje më modeste. Ka rritje të ndjeshme vendet e Brikut, ku vlen të theksohet rritja e konsiderueshme rreth 9% e Kinës, mëtej Indis me 7%, pastaj Rusisë dhe e Brazilit, ndërsa në vendet e rajonit ton, vendet e spikatura me rritje, vendi spikatur është Turqia me një rritje rreth 5.2%. Në këtë aspekt ka pretendimin e vetë dhe Shqipëria për një rritje ekonomike, por në mënyrë që të mos bijem në gratskën thjesht një tregusi rritje që ka edhe debat brënda, unë do preferoja që ne të theksonim, si që bëjnë në përgjithsi, edhe në vëndet e zhvilluara, analistët që meren në problemet ekonomike, më shumë se sa një tregus të shkëputur, të analizojmë e curin e treguste që reflektojnë fakt rritjen ekonomike. Pra, kur ka rritje ekonomike, ka rritje të punësimit, ka rritje të eksporteve, ka rritje të investimeve, ka rritje të besimit konsumatorve dhe të biznesit, ka përmirësim të deficitit llogarisë korrente, në përgjithësi rritje të kreditimit, pra tregus të cilët në fund fundit reflektojnë rritje dhe miqëqenie. Përsa i përket këtyre tregusve, problematika e shfaqur e tyre në Shqipëri flet për një nivel kritik të shumë prej këtyre tregusve, ndërsa përsa i përket ecurisë së tregusve të tremujorit parë, ajo që bie në sy në 4 mujorin e parë, do të theksoja, është një mos realizimi të gjithë të ardhurat bugjetore të programuara. Dhe sigurisht, mos realizim edhe i shpenzimeve në nivelin e programuar, çka ka sjell rritjen në mënyrë shumë kritike deficiti bugjetor rreth 4 herë më shumë se sa i programuar. Ajo që bie në sy është në raport me të njëjtën periudhë vitit kaluar, ulja e të ardhurave, dhe në këto të ardhura bie në sy një rënje rreth 6 miliard lek të ardhura bugjetore në total dhe rreth 4 miliard lek të ardhurave vetëm nga tatimet. Ku tregusi që shpreh deficitin më të madh është tatim fitimi, është tatimi mbi të ardhurat, ka një stagnacion përsa i përket ardhurave reale në TVSH, që është tregusi me peshën më të madhe në të ardhurat tatimore, dhe ajo që vjen pas kësaj është që megjithse ka një rënje të shpenzimeve në një nivel 1.6%, ka një rritje të shpenzimeve korrente rreth 3.7% dhe një ulje të ndjeshme të investimeve rreth 29% kundrejt 4 mujorit vitit kaluar. Kjo ulje investimeve përbën një shqetësim për zhvillimet arshme ekonomike, sepse të gjithë e dim që investimet janë burimi kryesor i zhvillimit. Pra, kjo panoram flet që ekonomia jonë do të hasi problematika dhe vështirësi gjatë vitit 2012 dhe për të cilën e duhet jemi të përgatitur. Dhe të kemi sigurisht masa dhe vendimarrjet e duhura në kohë. Nëse më themi shkurtimisht, në çmas jemi prekur nga kriza në eurozonë. Tashti, në qoftë se do t'i referoheshim teorisë së ciklit të biznesit, ekonomia kapitaliste zhvillohet sipas këtij cikli dhe shoqëruese e zhvillimit në ekonomi kapitaliste janë krizat. Prandaj vetëm kush nuk e njeh teorinë e ciklit, flet vetëm për rritje dhe konsideron tabu të flasi dhe të përballoj pikrisht argumentat e krizës
globale në eurozonë, por dhe efektet e krizës së saj në Shqipëri. Mjafton të them që performanca e treguesve që unë sapo përmenda flet për një problematik kritike të ekonomisë shqiptare, e cila është prekur prej kohësh nga kriza në eurozonë, e sidomos nga kriza e vendeve të fqinje, por që tashmë problemet janë shtuar dhe sigurisht ka edhe çështje të brendshme dhe të mirë menaxhimit të vendimarrjeve ekonomike për ta zvogluar sa më shumë efektin e krizës edhe në ekonominë shqiptare. Dekord, në lidhje me borxhin publik, në ç'i nivele, nëse mund të bëjmë një matje të tij, ndodhet ai aktualisht dhe sa shqetësues është ky nivel për ekonominë shqiptare? Unë do të thosha që borxhi është në nivelin kufi që e lejon ligji dhe pikërisht sepse ka arritur këtë nivel kufi, çështjet nuk janë të lehta, po përbëjnë një problematik serioze për të përballuar në vendimarrjet ekonomike në Shqipëri. Ky problem është tashmë në qendër të vëmendjes dhe të një zëri të fuqishëm që kanë drejtuar edhe si këshill ndaj Shqipërisë institucione të rëndësishme në raportin e progresit që Bashkimi Evropian adresoi për Shqipërinë në tetor të vitit kaluar, theksohet nevoja konsolidimit fiskal. Këtë gjë është theksuar me forcë nga përfaqësuesit e institucioneve më të rëndësishme financiare ndërkombëtare, por së fundi edhe nga Banka e Shqipërisë. Mjafton të them që këtu kritika ka qenë ose vëmendja tërhiqet në drejtim të eksperiencës së asaj që ndodhi edhe në vendet e zhvilluara, ku problematika e politikave prociklike krijon rrisje për zhvillimet e ekonomive si jona. Ajo ka krijuar rrisje për ekonominë më të konsoliduara dhe jo për një ekonomi të vogël dhe relativisht fragile siç është ekonomia shqiptare. Për ta shpjeguar më konkretisht efektin e kësaj politike, unë do të thosha që në periudhat e qeta, kur ka edhe rritje të ardhurash, siç ka ndodhur në ekonominë tonë në vitet 2006-2008, nuk duhet të kishim bërë shpenzime që rrisnin borxhin, por të ardhurat duhet shkonin më shumë në drejtim të zvoglimit të borxhit, në mënyrë që të kishim hapësira që në periudha kur ekonomia preket ose ndikohet nga kriza, të kesh mundësinë e një hapësire për të realizuar siç duhet stimulin fiskal. Në ekonominë shqiptare ka debate lidhur me mënyrën se si është përdorur stimuli fiskal, është përdorur në një kohë më të avancuar dhe sot jemi në papunësi për të realizuar shpenzime publike, kryesisht investime, dhe kemi panoramën që unë përmenda, që qeveria është e detyruar tani të uli nivelin e investimeve publike në atë nivel që u thash 29% kundrejt vitit kaluar, të cilat në këtë periudhë ishin më të larta dhe se rjedhoi e problematikës që lidheshe me zgjedhjet e vitit 2011 që stimuluan më shumë investime në periudhën e parë të vitit, por mungesa investimeve krijon probleme lidhur me stimulin për zhvillimin e ekonomisë. Prandaj në këtë drejtim ajo që ne kriza greke na ka mësuar është që rritjet ekonomike duhet të jenë më të mëdhaja se sa rritja e borxhit publik. Ndërsa, po të hedhim një sy në ekonominë tonë, shpejtësia rritjes borxhit është më e madhe se sa shpejtësia rritjes ekonomike dhe aq më e madhe se sa shpejtësia e rritjes së të ardhurave. Pra, problemi që shtron kjo panoramë është aftësia për shlyerjen e borxhit, në mënyrë që mos të hymë në spiralen e borxheve, ku mundësia për t'i realizuar shlyerjen pagesat e tyre kthehet në një problem të madh të mëvonshëm. Duhet të dimë që sa më shumë borxhe marrim sot, aq më i vogël bëhet mundësia për konsum në brezat e ardhshëm. Dhe ky është një problem për të cilin ne duhet jemi jashtëzakonisht përgjegjës për sot, por jo vetëm për sot, por sidomos për brezat. Prandaj problemi i borxhit dhe konsolidimi fiskal është sot në qendër debatit politik global dhe sigurisht Shqipëria në këto kushte ditë nxjerr mësimet e duhura. Në këto kushte që ju përmendët, bëhet një panoramë le të themi të rëndësishme të nivelit të rritjes ekonomike në Shqipëri për krah krizës ndërkohë në shtetet e fqinj. Nga ana tjetër kemi qeverinë shqiptare, e cila ka thënë kohë të fundit për një rritje të pensioneve dhe pagave. Në kushtet që ju përmendët, a është e mundur kjo? Si do të rriten pagat dhe pensionet? Çfarë do të thotë kjo, si mund të përkthehet në shoqëri? Vetë fakti që ju pyesni tregon që ndjeni që ka një problem brenda. Dhe pikërisht sot problemi që shtrohet për problematikën e krizës greke nga analistë të shumtë është duhet folur hapur çfarë ndodh nëse nuk realizohen ato masa që janë vendosur nga trojka, por po kështu duhet të folur hapur dhe qytetarëve europian, cilat janë pasojat në rast të një falimentimi të Greqisë. Në po të bëja paralelet, kështu duhet folur hapur edhe në Shqipëri, cilat janë pasojat e marrjes ose të mosmarrjes një mase të tillë. Pra shumë e dëshiruar një rritje
e pagave dhe pensioneve. Por çështja është, me çfarë, do me thënë, do kemi rritje reale, apo kjo rritje do të realizohet me borxhe, të cilat kanë një kosto shlyerje më të madhe në vitet që vinë dhe kosto e cila zhvletëson pikërisht këtë rritje të sotme. Pra, e gjitha kjo ka nevojë për transparencë, për burimet e financimit, sepse nëse do t'i referohemi parashtresës që unë bëra në fillim të emisionit, thash që megjithëse ka një ulje të shpenzimeve publike, brenda tyre struktura shqetësuese është paksa e deformuar. Ka një rritje të shpenzimeve korrente, të cilat nuk sjellin rritje të ekonomisë dhe ka një rënje të rëndësishme të theksuar të investimeve të cilat janë promotori i zhvillimit. Në këtë kuadër, çështja është, do ndjekim politika ekonomike serioze që e shpjen vendin përpara apo politika populiste, skenarin e cilave tashmë e shikojmë në disa nga vendet me shumë probleme sot në ekonomitë e tyre dhe në politikë me pasoja të rëndësishme edhe në politikën e këtyre vendeve. Cilin do të konsiderojnë ju si treguesin më kritik që flet për ekonominë? Po krahas asaj që parashtrova më lart për borxhin publik edhe për deficitin buxhetor, një nga treguesit më kritik sot për ekonominë shqiptare, unë do konsideroja deficitin e lartë të llogarisë korrente, e cila për vitin e kaluar vajti në nivelin e 12%. Ky tregus tregon praktikisht cilat janë hyrjet dhe daljet në valutë të ekonomisë shqiptare dhe është shumë i rëndësishëm të shpjegohet, sepse një ekonomi si jona, e cila është orientuar nga importi, për të realizuar siç duhet këtë import ka nevojë për valutë dhe deri më sot kjo valutë është realizuar nga remitancat, nga eksportet dhe investimet e huaja për të mbajtur nivelet e duhura stabile kursin e këmbimit monedhës shqiptare. Në kushtet kur ne ndjejmë tashmë, si rjedhoj e krizës, ulje në remitancave, ka një ulje të ritmeve të eksporteve në vitin e kaluar, dhe kjo është një rënje, jo vetëm ulje ritmeve, por rënje e eksporteve në 4 mujorin e partë, këti viti ka një rënje të investimeve të huaja, sigurisht është qetësus nivelli i lartë i deficit të llogarisë korrente. Prandaj është shumë e rëndësishme të analizohet me vëmendje të gjithë artikujt që sjellin eksportin në Shqipëri. Ashtu sikurse është shumë e rëndësishme të analizojnë pritshmëritë për rritjen e investimeve të huaja. Pra këto janë çështjet më kryesore që politikbërja ekonomike duhet të ketë në qendër të vëmendjes. Në fakt përmendët në fjalën tuaj të fundit investimet e huaja, referuar pikërisht në investimeve të huaja dhe investitorët pra jashtë Shqipërisë që synojnë të hynë në tregun shqiptar. A mund të themi se kemi një klim të favorshme, le të themi edhe nga pikpamja fiskale, pra lehtësirave të ndryshme fiskale për investitorët e huaj, për biznesmenët e huaj, referohem këtu edhe investitorëve kinez, të cilët para pak kohësh kanë shprehur pikërisht dëshirën për të ardhur në Shqipëri për të hapur bizneset e tyre. Një nga incentivat për investitorët është gjithmonë stabiliteti makroekonomik i vendit. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse ky stabilitet sigurisht krijon premisa edhe për stabilitet politik. Ka patur një tendencë rritje të investimeve të huaja, por që ka shprehur rënje vitin e kaluar dhe tendencat për rënje janë akoma më të ndjeshme këtë vit. Prandaj është e rëndësishme të analizohet dhe jo thjesht të shprehet në mënyrë retorike kjo pyetje që u bët, por të analizohet cilat politika krijojnë çfarë pritshmërie. Praktikisht, ajo që pritet është që efektet e krizës në vendet fqinj do të sjellin në mënyrë të pashmangshme, siç kanë sjell një rënje të investimeve të huaja. Rritja e investimeve pastaj do parë, pse ka ardhur, kryesisht pesha e rritjes së tyre është rrjedhja e privatizimeve. Problemi është ç'pjesë duhet të stimulojmë të investimeve të huaja në sektor të rëndësishëm me potenciale të larta zhvillimi, me teknologji të përparuar, të cilat vërtet i japin një shtyz zhvillimit. Pra, debati lidhur me politikë bërje më të mira për të stimuluar investimet e huaja është në rend të ditës dhe është një problem i shtruar për zgjidhje. Nuk është i lehtë, por sigurisht duhet ballafaquar me argumenta dhe nuk duhet asnjëherë të vetkënaqemi. Ndalemi në një tjetër pyetje, në fakt ju përmendët pjesën e eksporteve si pjesë rëndësishme e ekonomisë tonë. Të dhënat e fundit, të paktën nga dy institucione të rëndësishme, siç është Instat dhe ACIT, japin të dhëna, pra tregojnë për rritje të mineraleve, por një rënje të sektorëve të tjerë, siç mund të jetë sektori i fasonit. Nuk e di ju si e gjykoni të dhëna, janë të dhëna reale dhe konkretisht në cilin nivel ndodhemi ne në se takon pikërisht pjesës së eksporteve, por edhe importeve, pse jo? Së fundi dolën të dhënat nga Instat lidhur me nivelin e treguzve të tregtisë jashtme
dhe sigurisht ne i konsiderojmë ato tregus, sepse janë të dhëna zyrtare. Sipas këtyre të dhënave, dhe theksi këto ditë është vendosur në një nivel të rritjes së eksportit në muajin prill, është e vërtet, është rritur eksporti rreth 27% në muajin prill, por si 4 mujor, eksportet kundrejt 4 mujorit vitit kaluar kanë rënje, janë 96%, pra ka 4% rënje. Ka dhe rënje të importeve, e cila në një farë mënyre ka ulur deficitin tregtar në nivelin 1%, por ulja e importeve nuk është pozitive, sepse nuk është se ato janë përballuar nga rritja e eksporteve në ekonomi, por si vjedhoi uljes kërkesës. Kështu që eksporti është një tregus shumë i rëndësishëm, ku këto luhatje në 4 mujorin e parë shprehin edhe një tregus relativisht të një panorame jo shumë optimiste, që eksportet tona nuk janë të qëndrueshme. Ato varen o nga konjunktura e tregjeve, siç është konjunktura për mineralet, o nga jemi të varur nga kushtet atmosferike, siç është rasti i eksportit ose importit energjisë elektrike. Kështu që vëmendja, pra analiza lidhur me eksportet duhet bëhet me shumë përgjegjësi. Nuk janë tregus që duhet marrë në mënyrë të shkëputur, por eksporti jo vetëm që është një tregus shumë i rëndësishëm që përmirëson tregusin e deficitit llogarisë korrente, por është një komponent shumë i rëndësishëm i rritjes i kërkesës agregate. Prandaj është me rëndësi, siç e thash pak më parë, analiza e treguzeve kryesor të eksporteve. Vëmendja është shumë e madhe për secilin nga këta treguz, të njihen cilët janë 10 artikujt të cilët eksporton ekonomia shqiptare dhe çfarë politika stimuluese do të bëhet për të stimuluar eksportet e këtyre artikujve ose politika të tjera në drejtim të stimulimit të investimeve të huaja për të realizuar prodhimin e artikujve për eksport. Sepse krahas kësaj, ajo që është shqetësuese është një rënje e shërbimeve. Do me thënë, kemi një deficit në shërbime, çka ka rritur deficitin në llogarisë korrente. Kështu që kemi nevoj edhe të përmirësojmë shërbime, për më shumë turizm në Shqipëri, për mbajtjen e turistëve shqiptarë në Shqipëri, në mënyrë që bilanci i llogarisë korrente të jetë më pozitiv se ç'është sot. Dalemi në një tjetër pyetje. Si dhe vlerësoni ti ndërhyrjen e rrëpastërshme të Bankës së Shqipërisë për uljen në enormës bazë të interesit? Po të shikojmë të dhënat e inflacionit, duke filluar nga dhjetori i vitit kaluar, kanë një nivel të ulët bile nën kufirin e poshtëm të objektivit të Bankës së Shqipërisë. Kjo ulje e inflacionit, kur është sikur është lart dhe kur është nën kufirin e programuar, është shqetësuese, dhe analiza që bëjnë ekspertët e bankës tregon që ulja e inflacionit ka ardhur si rëdhoi jo vetëm e faktorëve në ekonominë globale, pra uljes kërkesës në ekonominë e huaj, por dhe si rëdhoi e uljes së konsumit, uljes investimeve publike dhe private. Pra në këto kushte, Banka e Shqipërisë ka ndërhyrë nëpërmjet instrumentit politikës monetare, që është ulja e enormës bazë të interesit, në mënyrë që ta bëjë paranë më të lirë, lekun më të lirë, dhe nëpërmjet saj të stimuloj kreditimin në mënyrë që të rrisi konsumin, të rrisi investimet, sepse në kushtet edhe të rënjes së stimulit fiskal, pra rënjes investimit publike, është përdorur stimuli monetar në mënyrë që të kompensoj këtë rënje dhe të kompensoj në një farë mënyre rritjen ekonomike. Dekor, dhe më thënë, mund të përkëthejmë këtë që sa po tha që ka pas një impakt pozitiv në politikat monetare në ekonomi? Po të analizohet ulje enormës bazë të interesit, teorikisht ajo sjell uljen e kosos paras, pra interesin e kredis, dhe përjedhoj nëzit stimulon kreditimin. Ka patur një efekt pozitiv, relativisht modest, për një varg faktorësh, ka edhe një ulje të kostos, ka një ndikim në uljen e kostos bonove të thesarit, pra financimit në përmjet tyre të borgjit të brëndshëm. Dhe në këto kushte, sigurisht, roli i politikës monetare është pozitiv, por asë një herë vetëm politika monetare nuk mund të bëjë çudira. Roli saj është i kuvizuar në qofë se nuk do të harmonizojë si shduhej me reformat e mëdha, me menaxhimin e kërkesës agregate nga ana e qeverisë, me reformat e mëdha që nxisin eksportet, që nxisin investimet në ekonomi. Kështu që duhet bëjmë shumë kujdes edhe lidhur me pritshmërinë nga një politikë e caktuar monetare, siç është ulja e enormës bazë të interesit. E qartë, në fakt parashikojmë të tjera ulje ndoshta në muajt e ardhshëm, të njëjtat ulje pikërisht në enormës bazë të interesit. Ajo s'është qëllim në vetvete, siç e thash, është një instrument i cili vepron si rëdhoi e një
analize shumë të matur dhe të kujdesshme që ekspertët e Bankës së Shqipërisë i bëjnë zhvillimeve dhe kjo mas merret me jashtëzakonisht maturisë sepse bëjmë kujdes që mos ketë një kundërefekt, kundërefekt që shpihet në zhvlerësimin e lekut dhe në afatmesëm në një rritje të inflacionit. Kështu që duke i patur parasysh gjithë këta faktor, në mbledhjen e djeshme u konkludua që të mbahet niveli i normës bazë të interesit në nivelin e saj më të ulët historik në nivelin e 4.25%. Zonja Mekse, ju tha pak më parë që politikat monetare nuk bëjnë çuditëra. Kush i bën këto çuditëra atëherë? Siç thash, politikat janë komplekse, ato janë fiskale, janë financiare, ku është politika monetare. Por mbasi shpjegova për dy elementët shumë të rëndësishëm të kërkesës agregate që është konsumi dhe investimet, të cilat e kanë impaktin direkt nga politika monetare, duat edhe njëherë të theksoj që menaxhimi i kërkesës agregate është shumë rëndësishëm dhe kjo është detyrë e qeverisë. Reformat që merr qeveria për stimuluar në mënyrë veçantë investimet, për stimuluar rritjen ekonomike. Pra rritja ekonomike nuk është qëllimi vetvete, është një rritje që stimulon investimet, që stimulon punësimin. Nga ky fundit kemi rritjen e kërkesës, pra përjedhim një element shumë të rëndësishëm që është stimuluar dhe nga politika monetare. Pra e gjitha kjo pozon që ekonomia është një ekuacion i vështirë, me shumë të panjohura. Vendimarrja për cilën është një detyrë shumë e vështirë përpara politikbërjes dhe kërkon që të vihet në eficient mendimi më i mirë ekonomik. Dhe në këtë kuadër, ajo që shtrohet sot me forcë është edhe për një arsim të lartë cilësor, i cili do mundësoj pikërisht atë brez që do duhet të ballafaqohet me probleme akoma më të vështira që ekonomia do ketë në të ardhmen. Prandaj, edhe njëherë duhet theksoj që detyra për zgjidhje ju takon një kompleksi aktorësh ku vendimarrja dhe politikbërja e qeverisë është dorës parë. Ndalem në një tjetër çështje e cila është më shumë rëndësi, duhet thënë. I referohem këtu pikërisht çështjes së kredive të këqija, pra kredive me probleme, a mund na thoni së pari sa ka arritur përqindja e tyre ose niveli i tyre muajt e fundit, nëse mund bëjmë një llogaritje dhe cilat janë arsyet e këtij niveli që ka tendencë në rritje, le të themi. Kjo është një nga pyetjet që meriton vërtet vëmendje. Niveli i kredive të këqija ka vajtur me probleme, ka vajtur rreth 20%. Ajo që është shqetësuese është ritmi i rritjes së tyre. Do me thënë, në fund të dhjetorit, niveli tyre ishte rreth 18%, pra ka një rritje relativisht të lartë të peshës së kredive të këqija, që ka të regojnë që biznesi po has në probleme të rëndësishme. Arsyet pse kemi këto kredi janë të shumta. Një nga arsyet fillestare që unë do thosha është që në periudat saktuara ka patur një rritje të kreditit, mbi, do të thënë një ekspansion të pastudiuar të kredisë. Pra biznesi mori kredi më shumë se sa që kishte aftësi për të shlyer. Do bëja paralele, edhe një qeveri nuk mund të marrë borxhe më shumë se aftësia e saj për të shlyer, sepse përfundon pastaj te borxhet e këqija. Nga ana tjetër, nëse do t'i referohemi vetë çfarë thon shoqata e biznesit, del që një nga arsyet mund të ketë qenë edhe rritja e normave të interesit kredisë nga disa banka, të cilat i imponuan biznesit edhe ndryshimin e kontratave të kredisë. Një tjetër përsëri faktor që përsëri del nga një sondazh një televizioni ekonomik që ka bërë lidhur me faktorët e shfaqjes kredive të këqija, rezulton që edhe mungesa e rimbursimeve nga ana e qeverisë për tatimet, por dhe një farë detyrimesh ndaj biznesit, ka stimuluar në mënyrë zinxhir edhe nxitjen e këtyre kredive të këqija. Kështu që frenimi i rritjes së këtyre kredive është një nga sfidat që ka përpara ekonomia shqiptare dhe duhet një rol i koordinuar i faktorëve kryesorë qeveri, bankë qendrore, në bashkëpunim edhe me bankat e tjera, duke patur parasysh edhe eksperiencën që problematika e krizave sot na ofron. Kemi eksperiencën amerikane, por dhe ato në eurozonë, të cilat tregojnë që në kushtet e krizës, ambienti regulator dhe ligjor duhet jetë më fleksibël. Pra, edhe në këtë drejtim, ka vend për të eksploruar eksperiencat dhe për të zbatuar ato dhe në Shqipëri në mënyrë që të frenojmë këtë tregusi cili është jashtëzakonisht negativ për zhvillimet e ardhshme. Atëherë ndalemi në një tjetër çështje e cila është më shumë rëndësi diskutuar her pas here në arenën politike nga faktorët politik në vend. Flasim për sistemin e taksave në Shqipëri. Sipas jush, si duhet menaxhuar situata për të garantuar qëndrueshmërinë e nevojshme të financave në vend dhe a mos vallë duhet ripar politika e taksave? Si e shihni ju këtë? Asnjë gjë nuk është tabu, por e rëndësishme është që ajo duhet realizohet nëpërmjet një debati gjithëpërfshirës,
në mënyrë të tillë që nëpërmjet politikës së taksave të realizohen dy objektiva kryesore. Në radhë të parë që ajo të jetë stimuluese për rritjen ekonomike, pra të nxisë investimet nga ana e biznesit, dhe e dyta që ajo të sjellë rritje të ardhurash, pra përjedhoj rritjen e konsolidimit fiskal. Çështja e uljes së taksave në mënyrë të pastudiuar sigurisht ka si impakt më njëhershëm rritjen e deficitit dhe përjedhim borxhit publik. Nga ana tjetër, eksperiencat ndërkombëtare janë nga më të shumtat, kur rritje e taksave ka sjellë në ulje të të ardhurave. Shembull tipik është Japonia, e cila në vitin 98 pati një politikë të tillë dhe akoma sot niveli i ardhurave në Japoni është në nivelin e vitit 1992. Kemi dhe eksperiencën amerikane, ku ulja e taksave jo domosdoshmërisht çoi në rritjen e të ardhurave buxhetore. Pra, eksperiencat janë nga më të ndryshmet dhe vendimarrja lidhur me politikën e taksave duhet të bëhet me shumë kujdes, duke vënë eficiencë, siç e thash pak më parë, mendimin më cilësor ekonomik, në mënyrë që çdo politikë të shërbejë pikërisht objektiveve që unë thash më lart. Është shumë e rëndësishme që politika e taksave të ulet në nivelin e informalitetit, sepse megjithëse tek ne pretendohet që kemi një nivel të ulët taksash, ne renditemi në një nga vendet me nivel shumë të lartë të mospagimit taksave dhe përjedhoj të informalitetit në ekonomi, që dihet se çfarë pasoja dha në vendin fqinj. Ndalemi në një tjetër çështje e cila është diskutuar në fakt prej muajsh tashmë, pikërisht e cila ka lidhje me krizën në shtetin fqinj në Greqi. Së pari, ju mendoni se do të ishte mirë një alternativë pozitive për Greqinë, por edhe për shtetet e tjera që preken nga kriza greke, dalja e saj nga eurozona apo qëndrimi i saj pikërisht në zonën euro? Kjo është një çështje që do ta vendosin qytetarët grek, dhe të gjithë po ndjekin me vëmendje si do të jenë rezultatet e zgjedhjeve në Greqi në 17 qershor. Ajo që është e rëndësishme sot është një problematika tashmë e dukshme e ekonomisë greke, e cila vuan mungesën e likuiditetit dhe paftësinë për shlyerjen e detyrimeve, borxheve të saj sovrane. Në këto kushte nuk është askush nuk e pranon si një alternativë pozitive largimin nga euro, por të gjithë po përgatiten edhe në rast se ndodh një ngjarje e tillë. Domethënë, po hidhet dhe nuk është më tabu mos diskutimi për edhe një kosto dhe pasoja të një largimi të Greqisë. Duke studiuar dhe duke parë se çfarë po ndodh në Greqi, rreth 3/4 të qytetarëve grek nuk janë për largimin nga euro, nga zona euro, por ata ndjejnë që masat e reformat duhet jenë të një shkalle më të butë, sepse me sa duket janë të pabërballueshme. Sigurisht që do të kërkonte një mbështetje akoma më të fuqishme nga vendet e eurozonës, për të cilat do shikojmë se cilat do të jenë vendimarrjet në të ardhshmen. Ajo që unë sot lexova me shqetësim që është në mëngjes është një tregus i cili shprehte që rënja e nivelit jetesës në Greqi, nëse do dilte nga euro, llogaritet në rreth 55% dhe do të ishte më ulët se Kroacia, Polonia, Lituania. Nga ana tjetër, rritja e inflacionit në kushtet e një monede, si që komendohet paralele të tipit euro, do të sillte një rritje të menjëhershme të inflacionit në nivelin e 32%, e cila edhe njëherë jep një shfletësim të një rënje të fuqisë blerëse. Por pasojat, sigurisht do ishin më të mëdhaja edhe në kuadrin e këtyre dy pyetjeve që këtyre dy shifrave në vetë Greqi, por jo vetëm në Greqi, edhe në eurozonë, kostua e një largimi të Greqisë është e konsiderueshme. Pra, megjithëse Greqia është një vend i vogël, largimi i saj nga euro nuk do të ishte pa probleme. Sot llogariten që borxhi publik i Greqisë, borxhi sovran, ka një kosto të konsiderueshme, rreth 100 miliard të borxhit sovran. Greqia e u ka bankave qendrore europiane, rreth 55 miliard ajo ka bankave të tjera europiane, rreth 69 miliard jo borç sovran, por borç privat, ja kanë bankave të tjera ndërkombëtare, ku peshën të madhe e kanë bankat europiane. Kështu që sot shtrohet me shumë forcë transparenca mbi atë se çfarë ndodh në një skenar të tillë negativ, i cili bëhet akoma më negativ nëse ai është i papregatitur dhe i pakoordinuar me trojkën që sot po mbështet fuqishëm Greqinë, ku bën pjesë Bashkimi Evropian, Banka Qendrore Evropiane dhe FMN-ja që kanë mbështetur me miliarda euro deri tani Greqinë. Kështu që në këtë drejtim të diskutosh për këto çështje është shumë e rëndësishme, sepse na para pregatit edhe ne për të qenë
alert për këto situata nga të cilat ne si vend fqinj kemi impaktet. Impakti është direkt në tregti, impakti është në uljen e remitancave, por impakti është edhe në presionin që do t'i bëhet nivelit punësimit në Shqipëri në rast të një largimi të madh të emigrantëve shqiptar nga Greqia. Ndërsa për sa i përket sistemit bankar, unë do të thosha me optimizëm që tek ne kemi një sistem bankar solid, të kapitalizuar, me tregues të cilët janë vazhdimisht në vëmendje dhe monitorim, në mënyrë që këto efekte tek ne të jenë të papërfillshme. Dhe është optimist fakti që një efekt pozitiv i krizës greke ndoshta është një nivel më i lartë i depozitave në sistemin bankar shqiptar, i cili me sa duket ndihet më i sigurt për një varg depozitusish që pjesa më e madhe e cilëve mund të vinë nga punësimi ose nga të ardhurat që krijon punësimi shqiptarëve kryesisht në Greqi. Zonja Meksia, mund na thoni shkurtimisht cilat ishin arsyet që çuan Greqinë drejt një tragjedie ekonomike? Sigurisht jemi në minutat e fundit dhe fare shkurt unë do thosha atë që sot analistë të shquar po e theksojnë me forcë. Në radhë parë klientelizmi dhe politikat populiste në këmbim të votës bën që në vend të kishin zë institucionet, specialistët e fuqishëm për të menaxhuar siç duhej borxhin publik, zërin e pati vetëm politika që shpuri në këtë situatë, siç e theksuat ju, gati tragjike ekonominë e vendit tonë fqinj, Greqisë. Zonja Meksi, faleminderit për këtë bisedë, për gjitha argumentat tuaj edhe për gjithçka që ndat pikërisht me ne. Faleminderit juve.